Që i thash ato, që i thash, që, që thash unë. Pra që vjen dita, po vjen. Vjen dita, yll, ti pak je, ke kështu racional. Ti the, ja ka nis mu bo si PDK, ja, ja. Ka nis kogja me kalu. Çka ka bo? Ka nis kogja si shumë me kalu. Me kalu. Ti këshirja veç logjike, do më thonë veç po kthehen atë shpjegimi. Të që aty se, si me thonë që, një fmi, fmija thoj një qëtë që ko shpia. E tash unë, qa po menon Albin Kurti, po menon që jo ka i qëtë Haxhi Avdyli. A po kupton? Dhe tash e thike, këta kanë thonë që pazare janë, këtë që to kur dahen poste Vetëvendosje ka thonë që janë pazare, dhe na bile këtu dhe ishëm ka njerë. A po kupton? Aj, tash po thot, qysh po menon një që mundëm mi thonë pazare këtë punë, kur e kena ma let na me bo qeveri, se kena poste aty. Me shkep, edhe këtu s'do të mi thonë pazare, mos i thoni pazare dhe ke. Tani, qa theke? E theke shta që edhe ty, LDK kur s'ka pengu, e glorifikoj që Isa Mustafën në qiell. Pse? Tha se ky, ky për t'i keq. Tha edhe Isa Mustafa, dhe u kom një mirë se ka pengu kur krijimin e institucioneve, as kur gjë, tha po ky i lumiri, ky i keq. E tutje, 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 pra, te ajo që tha edhe kena ble deputet pavar tjerë, tha kena edhe nisme edhe do deputet tjerë. Pra, kjo, kjo ka i kallzën, kjo ka i qet ato xezat e shtëpisë që pim shef shefi i shtëpisë, pi qet ky fëmija i lazum, Haxhi Avdyli. Pra, kështu që në këtë qito, në këtë qito që pi thu, ë, yll, po mendoj që pak po relativizojmë, se alo, si me thonë, po tutëm, po dhe mos po na shon populli shumë, nëse ne e krahasojmë me PDK-n. Po ja ka marr shumë suksesshëm ja ka marr dhe po ja te kalon elementet e këqija që i ka pas PDK-ja. Po ja te kalon, gjithë me akuzu tjetrin. Që ajo ka një për elemente, nejse, okej, PDK s'është që e ka akuzu, po në kuptimin që i akuzon Kurti gjatë fushatës. Mirë, po gjithë t'i alon fajin tjerëve, në qatë kuptim, pra edhe po PDK-ja atër, si kish votat as në 2014, 2017, e pas e ke opozitën. Pse si ka votat e që ku vend. Pra Albini, këtë to ka i bën që ai kanë bo ata. Besa, besa. A din çka po bën Albini diçka që ata dikur jepet e nismës me bu. Që njerëzit kur pi akuzojnë për korrupsion, Albini po del pi mbron. E PDK nuk i mbrojke. As pushtetet e kalume. Bile, bile, që atyve që ja përmendshin emrin për hajna, ka pak. Tu, nuk dilshin udhë se këshyshin me kry të poshtë. Këta edhe kryt përpjetë me majshin. Pra, ka dallime këtu të cilat për mendimin tim, për mu, si qytetar i Kosovës që para 5 vjetë e kom thonë du të me pas ndryshim, edhe u kon ndryshim i domosdoshëm, po nuk kom menduar që ndryshimi ka me qenë regres, po ka me qenë përparim. Dhe në këto pika, na kemi regres. Mbrapa, i na shku mbrapa, si na shku përpara. Pra unë po besoj që ka dal dal, që ato që ti pe mat, yll, pi mat do të meta demokracisë me PDK-n, që mundet me qenë e drejtë apo e pa drejtë, po pi masën disa të meta, besoj që standardi i të metave demokracisë ka më mat me lëvizjen Vetëvendosje. Të cilët pik nevojë s'kam pas me bo këtë punë. Pik nevojë s'kam pas. A i kam pas votat, a i kam pas pushtetin, a i kam pas simpatinë qytetare, a i kam pas përkrahjen mediale, a i kam pas krejt, do me thonë. Dhe për 4 vjet, armiqësohen me të gjithë, përpos me veten e tyre, vish veten e tyre dojnë. Që ka Xhemal? Faleminderit. Mushkule.